Si mori flakë shtëpia? Si e keni emrin një? Zahar Musta. Atë shkallë zipër. Po, në që orë e mori flakë shtëpia? Mori rreth orës. Nuk e kemi parasysh orë vetë, se nuk ishim në shtëpi. Po me kur erdhëm, flaka kishte përpi të gjithë shtëpinë. Fati im që ishte ditë shiu, havaje e keqe. Dhe ndihmoi. Sa Pak. persona jetonin këtë banesë? Na këtu jetojmë rreth 10 frymë. Pa, kati dytë është djeg komplet, kati dytë? Komplet kati dytë dhe gjysma e katit të parë komplet e shkumume. Po njerëzit kanë qenë mbrenda në momentin e djegjes? Të gjithë mbrenda, ka qenë kat parë, ku ka marrë kati dytë. Dhe nuk ka ndjerë për shembull në kat parë. Nga se ka marrë zjarr? Nuk e kuptoj, nuk e di. Nuk di ta shpjegoj. Kush u njoftoi ju për zjarrin? Ato. Rastësia një fëmijë jashta, babi babi ka marrë flakë shtëpia, vetëm ku dulëm në të bëu me gjithë. Po zjarrfikësi erdhi në moment. Shteti, zjarrfikësi në sekondë kanë ardhur, gjithë njerëzit na kanë ndihmuar. Cila është thirrja juaj për ndihmë tani për këtë moment? Dita i punë në shit, në natyrë, Mes dimri. mes dimri, janar është, 11, 11 banorë the, 11 vetë jeni familje? 10 vetëm, 11 jemi, fiks. Me frymë, Ku do strehojnë në këto momente? në qiell të hapur, ku të stromë. Nuk është kaluar. Inshallah, në.